Good morning and happy Friday, happy October day 29. Ja ku jemi pra edhe këtu sot dhe ku po fillojmë edhe 3 ditët e fundit të Oktober dhe pastaj po përfundojmë edhe Vlogtober. Të shohim edhe sot ditën e 29 se çka do të kemi, si do të jetojmë dhe çka do të mund të xhirojmë. Vazhdojmë. Ok, sot është i 29 e premte, Halloween aftonvelja, kështu që shiko se ku është dhe na kam bejt vetëm edhe 2 dit pastaj pas 29 dhe po përfundojmë këtu kalendarin dhe kështu. Shiko se kësi është qili, është ngrot, është mirë, është një kohë shumë super, shumë fantastike dhe të shohim apo do alim na dikon apo jo. Kështut, tani po du me vendos me hap edhe këtë adventin, është edhe adventi 29 dhe na kanë bitë pasta edhe 2 advente tjena për ti i hapër kështu 30 dhe 31. Kështu që po vazhdojmë, qyre që tu është qështut, së unë du t'ju tregoj se si e kom dekorua tjenë të kë saloni, tani për këto 3 ditë që është festa dhe të shohim se pa unë vërko po vazhdojmë të shumë se që na ka dhënë dita 29. Ja ku jemi dhe ja ku po e hapim edhe ditën e 29, të cilën nuk e pata paramendu në fillim që nga 22 se do të bëjmë edhe vloga. Kështu që ja ku është një puf si zakonisht, i zi, është një bombone tjetër e gjelbët, është një bombone tjetër e portokalt, është si zakonisht një sakëz i verdhë, dhe jako është edhe një tofix tjetër këtë fantastik i bukur shumë. Jako është pra edhe i 29 të cilën e kemi përfundu fantazi dhe shumë i bukur, shumë mirë. Ok, ja shiko se që kam bërë tani këtu, për posë të kësojna që kanë dejt këtu fantastike, e kom vendus edhe këtë kapelen e shtrikës këtu, kurse këtu i kom vendus që të trija shiko se so bukëpërin fantastike e modja, mesmja dhe vukla që shkam dorë gjithmonë. Ja ku i vendusa kapelen këtu dhe përin shumë bukur, shumë fantastike, si dhe kapelat e tjera të cilat përin super bukur, shumë mirë. Tani do të rinë këto një 2 dit, 3 dit nga sot dhe do duket fantastike, shumë bukur po të njërin dhe do të rinë kështët për Halloween. Edhe qëto e kam bu kështët, i kam bu me këto 2 portokalta, por duhet të merë edhe atjetërën që të vendos 3 cupat që të bëhem pak ma bukur dhe të rinë edhe këto orange edhe këto. Shiko se sa bukur përin, kjo kapil përin fantastike. Tani kur shkoj nuk po dija me marrë një qështut, me vendus këtu posht, apo me marrë një kështut. Nuk jam i sigurt dhe të shohim se si do t'ja bëjmë. Thank you.
Да, и я тук има представителка. Дитът е фундит за last minute представителката. Ще ти бъдем три цопатия преди Вендоса. Да, тома есен нам да вият сам. Помес брития паса вие. Чики от театра е зиес, блак. Шико се бля цифин зие. Ниево е катър вият е нам да бъдят ка. Кьо и ще паз брития, паш как се ъщме. Шико се сай букър, сай мира. Да не автоматикиш. До та шико. Окей. Яко е кеми? Да я като та рекулуем. Шико се сай букър е да кьо. Щото е да... Чва му радиш как тията? Якто, коян пумкинг си... А тото виве. Шико си я? Да не убилат кштот. Ну, пом била. Да бъдат не е волга. Да дадут я центрироватим. Се целен ме, се целен апърто бър. Ке што? Ага. А по ме вендос мрендан да ни кандикто. Да те шохим. Окей. А ве дуата крихан кто? Ян котер. Дюйта. Трета да е котерта. Се целя вече веста, се целя штът, да кто дуйла мир, да ринате. Ага. Штът. Смори. Окей, кто я про? Ну как оптим, ама тепер ме сджот, кът видео ветон та перфундуем, паш как се имик ноч сад, ке ми били джона, а то че му кан мунгуар ме вите, кшто че кан орден, дэ ян ме лирим, дэ кшто че не ми прегати ид, джешка готи, дэ пър та перфундуар октобр, е пастай, пър та филуар ме новембр, едэ те шухим се си до тя поем. Що че кьо е шпра, едэ че то кан бито сен е шпрест, се дон му ляргу пастай, пърсари вина вен пас дудите, а йо вен кто, кьо тетра вен кто, дэ шум джона тера пастай дуте ляргу вен то вен кто, дэ те шухим се си до тя поем. Що че... Кач про дэ нука аз дэ тетр пърт штуар на кът вида. Раштай. Окей, кьо прошт е да сай паркет е да ксай витата дита са сотит мет 29-тен. Шико се са букър аж бъкьо пьеса кто, та не и тумора да ти трегай му букър ме кто от котърта, да си да кем шумто букъра, по му бил шум шумир, да кана ме мбитун, кшто дуач томар апет акума, е да катър цупа, да ти бъв, шико а тия три цупа, че ям бъв, те нейта фантастике, да кто пошто, да кьо е зи захто. Тунг тунг, and see you tomorrow, me... 30, yeah!